Nëpërmjet një ceremonie të veçantë, këtë të martë u bë inaugurimi i rekonstruksionit të shkollës së mesme të bashkuar në Sllovë të Dibrës. Të pranishëm në këtë inaugurim ishin Presidenti i Republikës Ilir Meta, Ministri i Arsimit Lindita Nikolla dhe Ministri i Diasporës Pandeli Majko. Po ashtu të pranishëm ishin edhe deputetët e forcave politike në Qarkun Dibër, drejtues lokal dhe drejtues vendor. Rekonstruksioni i kësaj shkolle është bërë nga një emigrant i zonës që jeton prej vitesh në Itali. Nga sot, shkolla do të mbajë emrin Ajet Ndreu, babai të investitorit emigrant Shpen Ndreu. Ky i fundit ka kontribuar jo vetëm pasi është shkolla e zonës së tij, por edhe për faktin se gjyshi ka qenë mësuesi shkollës së parë shqipe në zonë dhe babai ka punuar në këtë shkollë për dekada me radhë. Ministri i Arsimit Lindita Nikolla tregoi edhe rrugën të cilën ka ndjekur Shpen Ndreu për të kontribuar në këtë shkollë. Dashur prindër, dashur kolegë mësues, dashur nxënës, dhe unë mendoj me ju në një ditë kaq të bukur sa ç'është inaugurimi i infrastrukturës së re të shkollës suaj, një moment personal. Para disa muajve më erdhi në celularin tim një mesazh me një numër telefoni ku më thuaj që duhet kontaktoja me personin që kishte këtë numër telefoni. Telefonova e bindur që më pas do dëgjoj një kërkesë, do dëgjoj një ankesë, një problematik që kërkonte ndërhyrjen time në cilësinë e Ministres Arsimit, Punës dhe Sportit. Përshëndetje, i them, përshëndetje, më thotë, Shpen Ndreu jam, dhe kam një kërkesë, dua të fillojmë bashkëpunimin me ju, me Ministrinë e Arsimit, me Bashkinë e Dibrës, për të rekonstruktuar shkollën në Slovës. E pasa kontë në fakt, një bisedë e tillë, dhe jo vetëm që ndjeva një komunikim krejt ndryshe, por pash në ditët në vijim se angazhimi qytetar i Shpen Ndreut i kishte rënjët e thella, i kishte rënjët tek gjyshi i tij që ishte mësuesi i parë i gjuhës shqipe këtu në Slovë, tek babai i tij Ajeti që kontriboi sa kishte jetë për arsimin, e sigurisht edhe tek nëna e tij që insistonte në shpendin tashmë një biznesmen devotshëm në farmat e Italisë për të mos harruar vendin që kishte nevojë edhe për kontributin e tij. Ndaj faleminderit, faleminderit Shpend, faleminderit jo vetëm për këtë shkollë bukur që i dhurove këtyre fëmijëve dhe mësuesve të Slovës, por mbi të gjitha që na the se duhet zhvilloj më shumë për gjithë. Ndaj edhe unë sot këtu dua të them që faleminderit. Ne do zhvillojmë më shumë përgjegjësi dhe në emër të 28 stafit arsimor që shërben në këtë shkollë, ne do të lartësojmë jo vetëm emrin e Ajet Shpendit që mban kjo shkollë, por padyshim do të bëjmë të pamundur që këta fëmijë të mrekullueshëm që shërbejnë cilësisht me atë që meritojnë në të jetë dhe në edukim. Ndaj dashur mësues, forca për të ecur në shëmbullin e gjitha tyreve mësuesve nderuar që kanë shërbyer në Slovë, dhe ju e dini që Slova ka qenë një nga trevat që ka shënjuar identitet për sa i përket cilësisë. Edhe dilte herë vëntare, herë vënd dytë me zonat të tjera të Dibrës, pra që është shumë rëndësishme sa herë që ne referohemi Dibrës, pa dyshim i referohemi mençurisë, i referohemi dijes, i referohemi përgjegjësisë, i referohemi kulturës. Ndaj në emër të gjithë këtyre vlerave, ta gëzoni shkollën edhe ne të gjithë bashkë bëjmë pa mundurëm që brënda dyrëve të kësaj klasës të rritën cilësisht qytetarë Shqipërisë. Në fjallën e ti, Ministri për Diasporën, Pandeli Majko, tha se Shpendi është një shembull për të ndjekur nga të gjithë shqiptarët e diasporës se si mund të kontribuojnë në vendin e tyre. Them drejtën, edhe unë ashtu si Lindita, dhe kisha pak me dyshim faktin se nëse dikush që banon në familjen e vetë në Perëndim, do të kishte mundësi të bënte pikërisht këtë që bëri Shpendi. Nga shumë zona të Shqipërisë ka një shprehje të urtë, dardha bie në dardh, apo si që i themi ndryshe, bën babat të ngjaj. Mendoj se Shpendi me këtë që ka bërë i ka bërë nder jo vetëm vetes, por mbi të gjitha kujtimit dhe respektit për babain dhe familjen e vet. Kështu që dëshiroj të shpreh respekt për këtë shembull
kaq të veçantë, uroj që të ndiqet edhe nga të tjerë dhe jam i bindur se sikur secili nga një tull të vendosi, gjërat këtu mund të ndryshojnë shumë herë për më mirë për ta djemë dhe vajzat mrekullueshëm që na kënaqen sot këtu me inaugurimin e kësaj shkolle kaq të veçantë. Një shkollë që mban emrin e mësuesit është pa diskutim mbarësi. Respektoni veten, jeni të respektuar dhe nga tjerët. Ju faleminderit. Presidenti i Republikës Ilir Meta tha se gjesti i Shpendëndreut është motivimi edhe se mesazhi është i qartë. Të gjithë të kontribuojnë në vendin e tyre. Është një kënaqësi e veçantë që marr pjesë sot në këtë aktivitet të madhështor. Shumë më tepër sa unë kisha të parashikuar. Unë do të falenderoj dy persona. Në ratë parë do falenderoj nënën e Shpendit që u lodh duke na falendëruar gjithë ne. Të falenderoj nënën e Shpendit që ka lindur, që ka arritur dhe ka edukuar një birë të denjë të kësaj zone dhe të gjithë Dibrës, i cili na ka mbledhur gjithë dhe sot, sepse është një shembull jo vetëm për djemë të aftë të Zotë dhe patriotë të Dibrës, kudo ku jam, jashtë vendit, në Tiranë, në Durrës e kudo tjetër, po është për të gjithë shqiptarët e Zotë dhe të aftë, kudo ku jam, që të ndihmojnë vendlindjen e tyre, aq më tepër të ndihmojnë në fushën e arsimit në mënyrë që këta fëmijë të rriten në kushte sa më të mira, të përfitojnë sa më shumë dije dhe të zhvillojnë sa më shumë të jetë mundur këtë tref që është një nga trevat më të bukura të vendit tonë, por edhe me më shumë tradita. Së dytë do falenderoj vjerën time, sepse ka një dy javë që kërkonte për të ardhur në një inaugurim të tillë. Edhe pa dyshim që akti ka qenë, edhe unë kam qenë ndoshta si bandin fillim, kam menduar që si është kjo çështje, por pasi mora vesh edhe ministri i arsimit do të ishte këtu e ministri i shtetit e kështu me radhë, kuptova që ishte vërtet një gjë mjaft serioze, edhe jam shumë i kënaqur dhe shumë i lumtur që jam këtu, sepse në këto kohë vështira për gjithë botën, për arsye që nuk varen nga ne, ajo që varet nga ne është të forcojmë rrënjët tona, të forcojmë linjat e atë dashurisë. Dhe në qofë se nuk duam vendlindjen, në qofë se nuk respektojmë të parët tanë, në qofë se nuk ruajmë tradita tona, në këtë botë të kaqë të madhe dhe kaqë të shpejt dhe në njëherë edhe kaqë kaotike, ne mund të jemi asgjë. Prandaj, që të vazhdojmë të jemi shqiptarë dhe që të jemi krenarë për atë që të parët tanë kam bërë dhe që të bëjmë më shumë për vendin tonë, në mënyrë që edhe këta fëmijë të jenë akoma më krenarë në të ardhmen, për përkatësinë e tyre, edhe si Dibran, edhe si shqiptarë, të gjithë duhet të përkulim me shumë deri më sot para Shpendit për këtë punë, për këtë vepër që ka bërë, sepse Nën Tereza me shumë drejtë ka thënë që ndoshta në një gjithë madhe mund të mos bëjmë në këtë botë, po se cili për nesh një gjithë vogël me dashurit madhe më do bëjmë. Shpendi ka bërë i gjithë madhe me dashuri shumë të madhe, sepse në ka dhënë mesajin që jo vetëm duhet bëjmë për vendlindjen, nuk duhet shojmë thjeshtë fatin tonë, suksesin tonë, kudo ku jemi, po nuk duhet harojmë rrënjët tona, nuk duhet të harojmë identitetin në tonë, dhe unë besoj se ky është i mesaj shumë i fuqishëm, që shkon për te i Dibrës dhe shkon kudo, ku ka shqiptarë të cilët e duan vendin e tyre, të cilët i duan traditat e tyre, të cilët janë krenarë për paarësit e tyre. Edhe emri i një mësuesit të ndëruar në traditën e një familje mësuesish dhe përkushtuar për arsimimin e kësaj treve, ta e ndreut i bën nderu kësaj shkolle dhe është një frymëzim edhe për të gjithë mësuesit aktual, po edhe për të gjithë fëmijët e kësaj zone.
Ndaj nuk do të dëshiroja të zgjatesha më shumë. Unë edhe një tjetër ju falenderoj për këtë solidaritet, për këtë bashkëpunim, për këtë gjithë përfshirje. Ku i kemi të gjithë, që të regon se të gjithë e duan Librën, të gjithë e duan Shqiprinë, edhe aqë për tepër duke qënë se me dhe vitin e Skënderbeut, pa hapur dhe bat me krujën, le të bëjmë gjithë së bashku, dhe këtë da bëjmë duke bërë më shumë në natë parë për arsimimin dhe për edukimin e fëmijëve tanë. Jo vetëm me dijet më bashkohore dhe më të avancuara, po në ratë parë për t'i edukuar me dashurin, për vendlidjen, për familje dhe për adheo. Faleminderit dhe sukses. Nëna e Shpendit falenderoi të gjithë krerët e lartë që morën pjesë në këtë ceremoni.